Pyetje tjetër. Monika je me zë ndërkohë, mos komunikon me stafin, po. Historia e bojës se po merr për masa epike, kupton? Nuk ka ndodhur gjë e madhe, është akt simbolik. Të vjen i zhurmë. Po si duket futet. Është është akt simbolik. Është një akt simbolik për arsyet që i tha Paloka, s'ka rëndësi. U tron ditën se u gjyt me bojë kryeministri, natë parlament është gjyt me grusht. Natë parlament është heqë ripi mesit, janë godit deputetet. Me urnë të binamës. Natë parlament, zotri kryeministri i thot para arsi ti fjalet më të ndyra që edhe ne kur zihemi në rrugë nuk i përdorim. Natë parlament, që u prek cipa të Holand Ballës dhe Edi Ramës, janë ullë njerës që kanë vrarë me dorën e tyre, fezi, kriminel, që janë burgë sot, edhe ka ullë Edi Rama. Natë parlament janë ullë përdhunus, femrash, trafikantë, droge të cilët dhe sot e kësaj dite që ne flasim, janë shtabet elektorale të Edi Ramës. Se kemi dëgjuar Edi Ramën dali me kokën në ulë dhe kërkoj falje shqiptarve, më falni që u kam sjellë në parlament këta njerëz, më falni për ata që kanë goditur me grushta dhe me ripe mesi, më falni sa ata njerëz do të çojnë përpara drejtësisë. Nuk e ka bërë kur dhe përkundrazi, si do kërkoj falje. Dhe përkundrazi ka inkurajuar akte të tilla. Tash ti po fjetë me qenë zgjosh me pleshta. Edi Rama nuk mund të bëjë qelibarin kur është trëmbullari gjithë keqes në parlament. Flasim për etikën, qofse u shqetëson, flasim për dhunën dhe flasim edhe për fjalorin apo provokimin në parlament. Jo, po është zgjidhje kjo shkollaku, se nesër mund ngrihen dy deputet PS-s që të mbushin një gotë me bojë dhe t'ja hedhin një tjetri. Po, është kjo zgjidhje si funksionohet? Po, pse tha dy deputet të PD-s dhe nuk tha dy deputet të PS-s, të PS-s. Po, po, si janë ngrit në herë deputet të PS-s ta bëjnë këtë gjë? Keni dëgjuar në herë ju kryeministër që ti thotë homologut Rotkë? Keni dëgjuar një herë kryeministër që të bëjë si ver llapa vallallallall në parlament? Keni parë një herë deputet që të qëllojnë me grusht parlament? Me urdhër nga lart keni parë të që rrip në mes dhe të godasë dhe të promovohet dhe të jetë kryetar shtabi elektoral? Ku keni parë nga kjo? Prandaj nuk kanë ndodhur gjëra dhe po ndodhin tashti. Dhe kjo mendojnë që është pak, më kupton? Pse i qëllon këtij kryeministri që të qëllohet me kputç, me çizme, me vezë, me miell, me bojë, ndoshta edhe me një gjë tjetër, nëse nuk i dihet. Pra, pse ndodh kjo? Ku është personaliteti? Personaliteti nuk fitohet vetëm me vota, fevzi. Personaliteti liderit vendoset dhe nga kultura që reflekton, dhe nga dia, dhe nga inteligjenca, dhe nga mendimi. Ai shembull dhe për qytetarët e tjerë kryeministri. Po nëse kryeministri sillet si rrugaç, nuk mund ta kërkoj shembullin këtij tjerë. Para se t'ia jap fjalën Nanos, pa lëvizur dy, një pyetje kam. Çfarë mendon ti që duhet bëj opozita në datë 16 shkurt? Opozita nuk ka shumë gjëra për të bërë, mendoj unë. Po. Fatkeqësisht kjo opozit që nga viti i kaluar, do të thënë nga periudha e protestës madhe të Çadrës, unë mendoj që e ka humbur, mendoj si thuash fitimin ose rifitimin e besimit me fjalë. Pra, qoftë opozita thotë do bëjmë këtë, e ka humbur mundësinë për të besuar. Pse? Sepse ka lënë vazhdimisht mes aksione, ka lënë vazhdimisht mes gjëra që i ka nisur